Të dashur miq, mos harroni të bëni like, subscribe dhe të lini komentin tuaj në video tona. Bora Zemani dhe Donald Veshaj, me sa duket janë ribashkuar sërish. Bëhet me dije se ata të dy janë parë së bashku në Vienë të Austrisë këto ditë dhe nëse është e vërtet kjo gjë, atëherë bijet janë pajtuar. Donald është parë me një vajzë me flokë të zeza, por që ishte maskuar dhe nuk dukej 100% se kush ishte. Këtyre zërave i shtohet edhe fakti se Bora ka munguar në xhirimet e programit për puthen i cili është transmetuar të shtunën dhe nuk u dha asnjë arsye për mungesën e saj. Donaldi ka postuar një foto nga aeroporti duke mos treguar lokacionin. Disa ditë më parë u përfol në portale të ndryshme se Donaldi kishte parkuar makinën e tij poshtë hyrjes së Borës dhe se ishin takuar me njëri tjetrin. Në anën tjetër ai ka publikuar edhe një projektin e tij më të fundit dedikuar Borës pas ndarjes nga këngëtarja Beatrix Ramosaj. Kënga e titulluar Nuk Je që po ecën mjaft mirë në YouTube duket që është një dedikim për ishte dashurin e tij. Të gjithë thonë se është për Borën nisur nga teksti, por mbi të gjitha me detajet e klipit, siç është edhe numri 5 që është një numër me shumë rëndësi për të dy, data 5 shënon ditën kur ata janë lidhur zyrtarisht me njëri tjetrin. Dhe pas gjithë këtyre zërave dhe dyshimeve, pak minuta më parë Bora Zemani ka publikuar në Insta Story disa video të shkurtra ku duket në shoqërinë e një vajze tjetër, por me lokacionin në Vienë.